Përshëndetje miq të kanalit Kuka Clock, sepse të gjithë jeni miq të këtij kanali. Sot, siç e vutre, do përgatisim byreçka me gjiz dhe sallam që do lëpim gishtat. Byreçka, jo byrek, byreçka. Atëre, gjatë videos do të tregoj hapasapit gjithë proceset që duhen për të përgatitur. Është shumë e thjeshtë, do ju tregoj edhe mënyrën se si çdo veprim ta bëni, sikur po e provoni për herë të parë. Atëre, ju duhen 500 gram miell, pashtu kam hedhur dhe gjys luge kripe, gjys luge gjelle me krip, dhe e kam përzier që kripa të përhapet mirë. Ju duhen pashtu edhe 300 ml, mililitra uj, edhe vaj ulliri për t'ju treguar që ka dhe vaj ulliri në të recet, por që nuk është ajo masa e dur, do t'a tregojmë edhe a shikoni hapasapi se sa vaj ulliri ka nevoj kjo recet. Heqim vajin më njane, do fillojmë të përgatisim brumin. Tani, tek mieli që kemi, shtojmë ujin me teknikën avash-avash. Edhim pak në fillim, dhe fillojmë dhe bëjmë një përzierje. Pasi kemi shtuar ujin komplet, edhe e kuptojmë që me anë të lugës nuk mund të vazhdojmë më tej, do fillojmë të përdorim duart. Esha është preja, po e keni dhënë re, po e keni parë më përpara, që thotë, kuzhinieri është një punë e pisë, por që dikush duhet t'i ndysi duart. Pikërisht për këtë e ka, por fillon dhe duhet të fuzësh duart vetë. Dhe i vështë pisë, s'ka gjithë. Vazhdojmë. Dhe sa të bëjmë një brumë të mirë. Pasi brumi e keni po thuaj se gati, do përfundojmë përgatitjen në tavolin. Shtojmë qik mjell, që mos në ngjisi. E edhim komplet brumin dhe fillojmë thjesht e palosim brenda vetes vet. Kur e kemi gati, i shtojmë vaj ulliri, e përzijem mirë e mirë. Që vaj ullirit të jetë e ta mbështjelli komplet pjesën e brumit, i japim dhe një dy palosit të tjera. I japim një form të rumbullakët të tillë e dalëm një anë të qetësohet për gjysmore një orë maksimumi në temperaturë ambienti. Ndërkohë që brumi ynë është duke u qetësuar, fillojmë të bëjmë atë përgatitjen e gjizës. Merrni gjysmë kile gjiz, dy vezë të tjashtojmë komplet për përzierjes tonë. Pashtu i hidhni përsëri vaj ulliri. Me që kjo gjiza është pak fare e kripur, nuk është pak krip, por dhe jo shumë e kripur, i shtojmë krip, gjys luge gjelle, po ashtu edhe një maj luge me piper të zi. Tani fillojmë dhe i përzijim që të krijohet një masë e një trajçme.
Pas e kemi përzier, e lëmë një anë. Fillojmë tani të japim brumit. Atë goditjen finale. Në tavolinën tonë të punës. Hedim vaj. E hapim mirë. Edhe marim brumin. I japim ja dy të ngjeshura kështu që të mblidhen përsëri. Siç e kemi brumin, fillojmë ta hapim me duar e t'i japim një formë të shtrirë. Është i punushëm, kështu që mund të hapni e të ashtrini, si që doni ju. Ti hapi një formë sa më të shtrirë të mundshme. Kështu si që kemi komplet. Përdoni dhe pecin për të doni. Jepi një ca ngjeshje të tila. Që të hapet. Tani, mirë një gjalp. Një gjalpi si që kemi, do fillojmë tja përhapim komplet brumit tonë. Në të gjitha cepat e ti. Gjalpi duhet jetë pak i shkrirë. Që të kemi mundësi që ta punojmë. E hapim kështu në të gjithë brumin tonë. E të fillojmë ta mbledhim përsëri. Kështu që gjalpi të mblidhet i gjithë në brum. E të prapet. Punojeni në këtë lloj mënyre derisa gjalpi komplet të ketë të jetë përhapur në të gjithë brumin tonë. Pasi brumin e kemi gati, tani do fillojmë ta hapim. Ti hapim një formë drekëndore edhe që të ketë një trashësi diku tek 1 cm e gjysë. Kur kemi arritur të forëm, e ndajmë në fillim në mes. E pasaj, e ndajmë në të lloj forme, që të na krijojnë brumrat për petat tona. Tetë ju mjaftojnë. Përsëri i hedhim pak fare vaj.
që mos ta ngjisin. Dhe i lyem e i mbledhim ti vendosim ti mbajmë më një anë. E fillojmë të bëjmë petët. Si që kemi këto pjesët që i kemi ndarë të brumit, fillojmë tani t'i punojmë me duar dhe sa të krijojmë topat për petët. Topat për t'i hapur në petë, siç e kemi në këtë lloj forme, t'i japim formën më rrethore të mundshme. Me dorë ushtrojmë pak fare presion të krijoj formën e rregullt që na duhet. Edhe pastaj fillojmë më një herë me pec. Sekreti i pecit është që kur i jep fillimisht nga një drejtim, më një herë duhet të japësh atë drejtimin tjetër po me të njëjtën forcë. Kështu që ajo të mbajë përsëri formën e rregullt që i dham. Kur ka këtë madhësi peta, fillojmë me bëjmë mbushjen. Në mes, i hedhim një dy lukë me gjizën e përgatitur. Pashtu, salami që kam përzgjedhur është parizier. Mundohuni që t'i thoni atit të presi holl. 2-3 fije, ja hedhim. Edhe fillojmë bëjmë mbylljen. Mundohuni që të ngjisni pak këto pjesët ku peta bashkohet vetë. Dhe vendosim në tepsi. Pashtu do vazhdojmë me procesin me të gjitha petat e tjera. Në fund fare, pasi i kemi përgatitur gjitha byreçkat tona, i kemi kapur në mënyrë jo shumë të rregullt, sepse ajo është e bukur, secili merr atë që preferon. I kemi mbushur, i kemi vendosur në tepsi që është lyer paraprakisht me vaj ulliri, po ashtu edhe kur i vendosim, i hedhim pak fare vaj ulliri sipër, në furrë me 200 gradë tani. Kaluan 40 minuta në furrë, i nxora. Kam lënë 5 minuta sa të ftohen pak dhe shoh si shkëputen. Shoh sa të mira janë. Aroma, vetëm kur ti provoni, da kuptoni që arome të mirë kanë. Kjo ishte receta që kisha përgatitur për ju të dashur miq. Shumë faleminderit që e ndoqët. Mos harroni të bëni subscribe. Subscribe. Shtypni butonin që lexon poshtë videos subscribe. Është falas për ju. Jeni pjesë e këtij kanali, keni videot që janë hedhur më përpara. Kur bëni subscribe, me një herë sa i të video e re, tak, ju del direkt dhe shikoni. Bëri like që s'ju ka pëlqyer, komentoni që ose doni, dhe share me gjithë miqtë të afërmit me tuaj për t'i dhënë këtë recetë që sa po ju tregova dhe ju sugjerova. Shumë faleminderit edhe një herë dhe miru pafshim.